Ilir doli këtë të martë në një konferencë përshtyp për të komentuar atë çfarë ndodhi në 30 qershor. Por më shumë se një kërkesë për gjetjen e një zgjidhje, konferenca u shndrua në një sulm të hapur ndaj të gjithëve. Prej kohësh I kam bërë të qartë Zotit Basha, zonjës kryemadhi, madje edhe mikut tim doktori, që të jenë të kujdesshëm të mos bien pre e provokimeve të një grupi të strukturuar P e madhe, P e vogël dhe një D e vogël. Meta u kujdes të sqaronte se cili ishte ky grup. P e madhe janë politikan. P-ja tjetër janë propaganda. P-ja tjetër është policia, po jo në kuptimin e policisë shtetit, po gjithë rrugët policeske që ndiqen për të shantazhuar. D-ja e vogël janë ca diplomat që kanë braktisur parimet europiane, demokratike, perëndimore, edhe raportojnë sipas shefit tyre, pra sipas shefit Ramës. Nëse deri të shtunën slogani Metës ishte Edi reflekto, tashmë I ka ndryshuar. Edi thello. E këtu Meta I dërgoi një mesazh dhe George Sorosi duke përdorur dhe figurat historike. Ti gëzoj ato miliardat e veta. Shqipëria vërtet është I vend I vogël për masat e tij. Vazhdoi të punojë të investojë në tregje të mëdha, sepse Ilir Meta nuk është I racës së Gruevskit. Dhe është presidenti I Shqipërisë dhe do I dalë për zot Shqipërisë. Është I racës së politikanëve të tipit Avni Rustemi, edhe I ca shqiptarëve të tjerë si Mit Sokoli, si Vojo Kushi e të tjerë. E pas pjesës së parë të sulmeve, Meta prezantoi platformën e tij. Në 13 tetor edhe zgjedhjet përgjithshme, edhe zgjedhje për presidentin. Por ai ju rikthye sërish sulmit ndaj ndërkombëtarëve. Nëse ka ndonjë propozim në një ambasadë që flet për dialog, po që nxit sherr në Shqipëri, ta bëj, ta dëgjojmë. E për këtë të fundit, presidenti kishte edhe një ftesë. I ftoi edhe profesorët e huaj mos bëjnë qesharak, sepse ne jemi vendi I NATO-s, kemi 10 vjet. Mos tallem në Kushtetutën tonë. U tallën një herë në 2008 në Kushtetutën tonë, apo e kanë harruar. Ilir Meta u ndalë tek reforma në drejtësi për të cilën kishte një tjetër emër. Reforma është një koloni e tiranisë personale të një regjenti të një fondacioni botror. Por kreu I shtetit nuk u ndal këtu me paralajmërimet. Mos e provoj askush kokforcin time për të mbrojtur interesat e vendit tim. Meta I kërkoi Ramës të mos I përmend më faktin se Monika Kryemadhi është bashkëshortja e tij. Dhe nëse më thot më burri Monikës, do t'i them groja Bilalit. Unë jam presidenti I Republikës. Dhe nuk më intereson as Monika dhe as gjë tjetër. Monika hallet e saj, fëmijët e saj I ka rregulluara dhe për këtë duhet ta falenderoj ajo Edin, jo vetëm ta kritikoj, se fal firmës Edit dhe të Lulit sekretar bashkie, ka një pallat atje, afër Unazës së Re. Ilir Meta publikisht lexoi dhe një mesazh që Edi Rama I kishte dërguar më 18 shkurt. Lulit I kam shkruar në fund të vitit 2017 se pas zgjedhjeve lokale s'do jetë më kryetar partie. E ka gjetë kryetaren. Ndërsa ty po të shkruaj sot që mbasi të mbarosh mandatin si president, s'do gjesh më gjurmëlësie. Në fund presidenti e mbylli me një sulm frontal sërish për ndërkombëtarët. Po mi më këtyre ndërkombëtarëve si nuk u vjen turp, që nuk thanë një fjalë që ky kryeministër jo vetëm që nuk priti dhe nuk bëri asnjë përpjekje që opozita mos braktiste parlamentin. Dhe që kishte qenë arsye që e bëri atë, po që kurrë s'duhet ta bënte, sepse gjithmonë lufta duhet bërë në për institucione. Po nuk e pan ata që nga dita e parë, që nga mitingu I parë kur ishte 16 shkurt, e deri tek mitingu I parafundit, bëj ta miting Tiranë, bëj një të kohë miting Berat.
Ditët e nxehta të Korrikut pasohen edhe me deklarata të nxehta politike në fakt, edhe pse zakonisht në realitetin shqiptar Korriku ka qenë muaj i tillë, muaj me zhvillime të rëndësishme politike. Për të diskutuar për situatën në Shqipëri, me mua është bashkuar eksperti Ligjor, njëkohësisht edhe avokati Daci, përshëndetje mengjes Jordan, shumë kënaqësi që u riktheve në 7:05. 30 qershori kaloi, por kriza politike vazhdon të ngelet në Shqipëri. Asgjë nuk është zgjedhur, përveç se kemi gjë. 30 nuk është se do zgjidhte krizat. Mendoj do ishte, do thonë, gjithë kemi thënë, mendoj që ishte momenti kur do fillonte të zgjidhej kriza dhe mendoj që shenjat e para janë. Do thonë 30 ishte midis qenjes së një kapriçoje, një palishmërie, por edhe një domosdoshmëri institucionale në këndvështrimin e ndërkombëtarëve, të cilët për mendimin tim vepruan drejt për një arsye të thjeshtë, sepse ne si shqiptar fatkeqësisht kemi provuar që për gjëra më idiote, qoftë edhe për një datë jemi të gatshëm ta ndezim gjithë Shqipërinë. Dhe një farë mënyre ajo loja unë s'të njoh, ti s'më njeh, ai s'më njeh, më thonë do ishte pafund dhe praktikisht nuk mund të kishte asnjë lloj zgjidhje tjetër përveç se një përplasje. Kështu që duke stopuar, duke thënë okay, tani ky do t'i bëj zgjedhjet, lere ta bëj. Ti si njeh mos shko, do vi një moment që do zgjidhet. Më thonë për mendimin tim ishte një qasje edhe e drejtë edhe pragmatiste, por mbi të gjitha e ftohtë nga një person ose nga një palë e cila nuk është pjesë e emocionit politik Shqipëri. Mirë, mes rreshtave the që duket sikur gjërat po do të shkojnë drejt rrugës së zgjidhjes. Shikon indicie reale? Po unë mendoj që edhe vetë mazhoranca, madje kishte disa deklarata dhe ditën e zgjedhjeve, që ishin deklarata nga njerëz me përvojë nga ana e mazhorancës, që nuk e pan fare si triumf, madje si thanë, ky është një moment që duhet të reflektojmë se s'bën. Nga ana tjetër vetë zëri i Amerikës bëri një deklaratë shumë të fortë kur tha opozita sot mund ta quajë vetëm fituese. Sigurisht fituese në kuptimin figurativ, por mbi qëndrimi nga ana tjetër duket që brenda mazhorancës, edhe pse një farë mënyre u kënaqen sepse u plotësua dëshira 30 qershorit, janë të bindur që e gjitha ishte një farsë dhe praktikisht sidomos problemet që dolën pas, që në fakt priteshin, sepse kur s'ka asnjë lloj mbikëqyrje, normal që procesi do të degenerojë vetvetiu, edhe sikur mos ketë fare edhe orientim politik për një gjë të tillë. Kështu që praktikisht këto ndodhite numrave mos përputhjeve. Nuk është edhe shumë e bukur, të kesh 61 bashkitë e vendit, të kesh gjithë këshillat bashkiake, sepse duket sikur gjithë betejë do ta bësh me vetem, por kur s'kas program. Edhe vetë mazhoranca është e bindur për këtë gjë, do të them mazhoranca. Për mendimin tim sot nuk është mazhorancë më, por mazhoranci ka ngel kuptimin politik me qenë se ka shumicën në parlament. Po, Jordan, se dua të ndalem pak në aspektin juridik, se gjithë gjërat në institucione gjërat bëhen në institucione. Dhe u la të kuptohej sikur gjykata kushtetuese ishte hapi i radhës i cili do ta zgjidhte gjithë këtë. Në fakt, po të referohemi deklaratës së Palmerit, pavarësisht se një pjesë e madhe e keq kuptuan, thanë sikur ishte pro mazhorancës, në fakt ai ishte pro mazhorancës. Ai ishte një deklaratë e cila synonte parashikonte, pra jepte disa udhëzime se si mund zgjidhej kriza. Çfarë tha? Tha që infrastruktura zyrtare nuk është e duhura. Pra çka do të thotë zgjedhjet, edhe pse po bëjmë me infrastrukturë që nuk është se janë ajo që duhej. Absolutisht. Së dyti, tha që krimi elektoral duhet hetohet dhe të merret seriozisht. Pra do të thotë, nuk mund të kemi ne avancim të Shqipërisë në kuptimin e standardeve pa patur një ndëshkim të krimit elektoral, i cili mund të ketë patur fenomenet përsëritur edhe gjatë këtyre zgjedhjeve, votimeve më saktë. Nga ana tjetër tha, është plotësisht e mundshme që gjykata kushtetuese t'i anulloj zgjedhjet, pra dhe të ripërsërit zgjedhjet. Dhe në fakt e gjithë kjo të pavlefshme zgjedhjet e 30 qershorit, sepse ka një dekretim të presidentit. Të njëjtën gjë bëri dhe misioni i OSBE-Odirit, i cili tha shprehmisht që dekretet e presidentit, siç e kem thënë dhe shumë njerëz me këmbë tokë, më thënë që nuk i ka marrë politika mend të kokës, praktikisht tha që vetëm gjykata kushtetuese mundet që ta gjykojë kushtetshmërinë e dekretit presidentit. Çka do të thotë që praktikisht nga pikpamja formale këto zgjedhje janë të pavlefshme sepse janë bërë pa patur një dekret presidencial. Nga ana tjetër ne kishim edhe probleme të karakterit shumë të thelbësor kushtetues që kishin të bënin me fshehtësinë e votës, me pamundësinë e zgjedhjes. Janë me 10 vendime të Gjykatës Evropiane e Drejtave të Njerëzit, pa dashur të përmendem numra emra, të cilat saktësojnë që e drejta, sepse një ndër të drejtat themelore në konvent është edhe drejta për të zgjedhur, për të votuar. Dhe kjo është trajtuar dhe në këtë gjykatë, e cila ka patur përfundime të cilat janë detyrueshme, do jenë detyrueshme nesër dhe për gjykatën tonë kushtetuese, ku thuhet shprehimisht që nuk mund të quhen zgjedhje nëse ti nuk ke zgjedhje, mundësi zgjedhje.
Vetë fjala të zgjedhësh do të thotë, të zgjedhësh të paktën 2 ose më shumë alternativa. Dhe kjo ishte një arsye. Pastaj mos harrojmë që një tregues shumë, domethënë që duhet të analizohet me shumë themi seriozitet për zgjedhjet e ardhshme, ishte numri i fletëve të pavlefshme. Dhe madje mesazhet e shkruar në këto fletë që pothuajse në 90% të tyre janë shkruar edhe fjalë që ishte me detyrim, sharje etj. Pra tregon që ka patur një presion shumë të madh mbi administratën shtetërore. Kjo është faktike. Po ne kemi edhe të afërm sa duar që kanë marrë telefonata, mesazhe, domethënë nuk kanë marrë mesazh vetëm një që është ditur që ai nuk përgjigje, domethënë. Dhe sigurisht edhe ky është një lloj krimi elektoral. Mirë, dhe meqense jemi te krimi elektoral, zgjedhjet në Shqipëri kushtojnë. Vetëm këto të fundit kanë shkuar te rreth 8 miliard, që janë shumë për qytetarët shqiptar. Ne flasim për krim elektoral, për ndërshkrim të krimit elektoral për ata komisionerët e thjesht apo për ata numëruesit e thjesht. Nëse nga gjykata kushtetuese këto zgjedhje konsiderohen nul, sepse ka një dekret të presidentit që duhet ishte zbatuar, mban dikush përgjegjësi për këtë? Dëgjojmë burg për mua. Pa dashur që se gati antarët e KQZ-s e kanë kuptuar si gati qasje personale ndaj tyre, jo, unë nuk kam asgjë ndaj tyre si persona, por sigurisht nuk jam pajtuar me veprimet e tyre dhe me mosveprimet e tyre, praktikisht midis të tjerave kam thënë që i kanë shkaktuar edhe një dëm të konsiderueshëm financiar i interesave të shtetit. Po, absolutisht. Gjithsesi, në fund nëse këto shpallen nul nga gjykata kushtetuese, sigurisht për mendimin tim do të ketë përgjegjësi. Edhe përgjegjësi politike, absolutisht duhet të ketë përgjegjësi politike edhe për mazhorancën e cila insistoi në zhvillimin e këtyre zgjedhjeve, por mendoj se do ketë përgjegjësi edhe të karakterit penal për disa persona të përfshirë, pa dashur të vëmë emrat se këto duhet t'i vër organi i hetimit, por mendoj se për te faktit unë dua ta shoh edhe pak pozitiv këtë datën 30. Unë mendoj se data 30 paktën e parë në këndvështrimin e miqve tanë ndërkombëtar, por edhe tonën mund të merret edhe si një mundësi, si një datë për një kompromis të madh. Në kuptimin që mundet që nëpërmjet këtij momenti kushtetues ne të bëjmë një shkëputje të madhe të paktën me gjithë budallikun që na ka karakterizuar në 30 vitet e fundit, por që kjo të ndodhë nuk mjafton vetëm data 30, mjafton duhet edhe një ndryshim i përgjithshëm i mentalitetit të klasës tonë politike, gjë e cila nuk mendoj se mund të ndodhë me lëvizjen e dorës, por duket sikur kushtet po shkojnë drejt një klime të ngjashme. Besoj që gjithë forcat politike në zgjedhjet e ardhshme do kenë përpara një test të fortë për të dhënë prova që do shkëputen nga standardi mbizotruesi këtyre 30 viteve. Kur i shikon zgjedhjet e ardhshme? Unë mendoj që 13 tetorin unë mendoj që ne kemi një datë zyrtare sot që është data 13 tetor. Unë nuk e di se si do veproj KQZ-ja për datën 30, sepse okej, 30 më falni, për 30 qershor nuk shpreh. Po për 13 tetor nuk e di se si do veproj. Do thot përsëri nuk e njohim. Unë shpresoj që deri në atë kohë të jetë krijuar gjykata kushtetuese dhe mendoj se gjykata kushtetuese diskutohet për këtë për javën tjetër, të paktën që unë e shoh pak vështirë. Unë e shoh pak vështirë, duhet jemi me këmbë tokë, ne kemi thënë do i bëjmë gjitha këto ka 4-5 vjet gati që themi do i bëjmë që në 2017-ën, e s'po arrim do t'i bëjmë, nuk është aq e thjesht për shkak të komplikimeve që janë bërë nga pikpamja procedurale. Gjithsesi unë shpresoj që të bëhet. Është një lajm i mirë, por unë doja që të bëhej jashtë presionit politikës, sepse pastaj do ishte një goditje përfundimtare e shpresës për të patur shtetës së drejtës në vendin tonë. Kreu i shtetit ditën e dieshme latë nuk kuptoi, jo? Kreu i shtetit ka 3 emra për të propozuar. Pra 3 i propozon presidenti. Dhe i voton më pas parlamenti? Dhe i voton parlamenti. Dhe 2 tjerë i ka parlamenti. Pra parlamenti ka vetëm 2 sot që ne flasim. Dhe 3 ka kreu i shtetit. Se një nga kuvendi është një e zgjedhur atje. Pra është antare do vazhdoj ta ushtrojë derisa të plotësohet me 89. Vitore Tusha. E cila është një zonjë shumë e nderuar dhe është e vetmja që ka lënë vetingun në mënyrë më perfekte të mundshme që unë e prisja në fakt. Dhe një farë mënyrë do kemi maksimalisht themi 6 antarë. Gjithmonë këtu do kërcas me siguri edhe një luftë midis presidentit nga presidenti, 2 janë nga parlamenti, po pjesa 3 janë nga gjykata e lartë, gjë e cila nuk mund të bëhet sepse s'është ngrihet gjykata e lartë dhe nuk ka mundësi të ngrihet gjykata e lartë. Po mirë, mund të vazhdoj pastaj me 1 antar e ka 5 nëse do të funksionojnë këto me 5 antar mund të marrë vendime pa asnjë lloj problemi. Me 6 mund të kemi problem me votat, nëse bëhen 6, do kemi problem me mund ndahen barabartë dhe mund të shkojmë drejt një situate të ngjashme me ca vendime më përparshme. Megjithatë unë mendoj që
Kjo gjukat dhe ka shumë çështje për të trajtuar. Duhet ta fillojmë nëse s'bën me presidentin, gjithmonë jashtë emocioneve të diskutimit politik. Me shkarkimin e presidentit apo jo, shkarkimi kërkon gati një vit procedurë parlamentare, domethënë kjo ishte një budalliku më i madh që mazhoranca bëri, sepse mazhoranca ka ca nonsense në atë gjë. Nga një anë thot dekreti jot është nul, s'ka sjell asnjë pasojë. Nga ana tjetër thotë ti marr përgjegjësi për çfarë? Nëse ai është nul dhe nuk sjell asgjë. Unë s'kam bërë asgjë, i bie sipas jush. Pra, o duhet thuash që kam bërë, edhe unë ti duhet ta zbatosh. Kështu që ka një nonsens. Ai ishte më shumë një vizë politike. Po, nëse gjykata kushtetuese shprehet për shembull për sa i përket dekretit presidentit që i jep të drejtë, nuk e di se si do, nuk ka argument. Shiko, unë mendoj që klima politike, por edhe vetë mentaliteti i klasës qeverisëse praktikisht e çoi atë në ngutje dhe në gabime thuajse trashanike në disa momente të caktuara, siç ishin për shembull një shkarkim që u bë për shembull kryetarit të Vaudeas, domethënë. Ai u akuzua 2 ditë përpara, domethënë 5 minuta pas i mbaroi protesta tha shkarkohet. Menjëherë u shkarkua, edhe pse Këshilli i Ministrave ishte gjekundës se ishin shpërndar 4 sepet e Shqipërisë, në një mund të ketë qenë dhe jashtë shtetit. Dhe nga ana tjetër ç'a ndodhi? 2 ditë më vonë ai u pyet si person që ka dieni, pra si ishte as person në hetim. Po, ndërkohë u shkarkua nga. Më thënë, kuptoni se sa nonsens ka kjo gjë, dhe duke që janë kryesisht të nisur nga motive politike, por gjykoj që ky 30 qershori do shihet si një moment i madh për një mundësi, dhe vetë qëndrimet që po thuhen nën rrogoz, themi po që po dëgjohen edhe nga mazhoranca, brenda mazhorancës ka plot zëra që thonë po jemi të gatshëm bëjmë zgjedhje të tjera. Pra ne e çuam natin vend. Lokale apo të përgjithshme? Sigurisht që zgjedhjet e përgjithshme janë domosdoshmëri në këtë parlament. Për shkak të gjithë problematikës që ka. Po lokale, sepse ne nuk kemi precedent të gjithë. Nuk mund të shmanget edhe zgjedhjet lokale për shkak të pavlefshmërisë që mendoj që i karakterizon. Nga ana tjetër do i kursenin vetes jo pak, po 8 milion euro apo dollar, të cilat ne mund të bëjmë një shkollë, mund të bëjmë një spital. Dhe ne nuk e kemi luksin, sigurisht, ne nuk e kemi luksin që të shpenzojmë çdo 6 muaj. Megjithatë, për hir të demokracisë, unë do shpenzoja edhe 10 herë më shumë, sepse demokracia vlen më shumë se sa 8 milionë euro. Sigurisht. Kjo është kryesorja. E kuptoj, mirë. Në aspektin procedural ose ligjor, kryetarët pas zgjedhjeve të 30 qershorit u zgjodhën 61 kryetarë të rinj të bashkive. Kjo duhet të certifikohet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, i cili patjetër duhet të ketë 5 vota. Dhe pas kësaj, duhet të ketë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve 5 vota. Po, përveç këtij momenti, që nuk i ka aktualisht. Përveç këtij momenti do shkojnë edhe në gjykatën e shkallës parë. Gjykata do verifikoj kushtet e marrjes së mandateve. Është bërë një ndryshim me ligjin e ri për qeverisjen vendore, është futur ky moment, ku mandati certifikohet përfundimisht nga gjykata, dhe gjykata verifikon kushtet, dhe për herë të parë gjykata e shkallës parë merr atribute edhe të një gjykate kushtetuese, sepse analizon mbi bazën e nenit 45, nëse respektohen kriteret e nenit 45 që kanë bërë për drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur, për të zgjedhur dhe për të zgjedhur që ka bërë të gjitha. Po, besoj se këtë hall ata do ta kalojnë lehtësisht apo jo? Nuk e dihet, mvaret tani i bie që të kemi rreth një numër të konsiderueshëm gjyqtarësh të cilët do gjykojnë dhe jo të gjithë domosdoshmërisht mund të mendojnë një të mendim. Po mirë, fakti që në pjesën më të madhe të bashkive s'ka pasur gar, kjo mund të çojë. Unë mendoj që kjo çon absolutisht në pavlefshmëri të mandatit, sepse ta thot Gjykata Evropiane e Drejtësisë në disa raste, por aty shkelet gjëja më thelbësore, fshehtësia e votës. Sidomos kur ti ke vetëm një kandidat dhe nuk ke një alternativë qoftë për të thënë jo, praktikisht çfarë? Pra ti më thua mua unë që s'jam dakord me kandidatin, por s'kam kandidat tjetër, praktikisht po erdha të votoj, unë i bie që deklaroj votën. Nga ana tjetër, unë s'dua ta nxjerr pavlefshme votën tim, unë duhet t'i jap një vlerë. Pra minimum duhet të them jo, se voto është thuash edhe jo edhe po jo ta nxjerrësh pavlefshme. Pavlefshme është një situatë që vjen si pasojë pa kujdesisë etj. Dhe në rastin konkret nuk kishte kjo alternativë. Dhe se ka edhe një nonsens me këta që thonin që shikoj drejta e votës është shumë e rëndësishme. Kush nuk e thot, nuk. Vetëm një i marr mund të thotë që drejta e votës nuk është e rëndësishme, por që vota të jetë votë, e para vota duhet të ketë një vlerë, e dyta vota duhet të sjellë një ndryshim, e treta vota duhet të ketë një zgjedhje, e katërta vota duhet të ketë një peshë, duhet të ketë një ndikim. Të gjitha këto në rastet kur ti ke vetëm një person përpara marrin 0 vlerë. Mirë, në këtë analizë që bën Jordan, pra mund të ketë bashki në të cilat zgjedhjet të konsiderohen të pavlefshme dhe në të tjerat që ka pasur garë, pavarësisht se i dim kushtet në të cilat u zhvillua gara. Këto që ka patur garë mund të kapen të kjo pjesa që s'kanë qenë zgjedhje moniste, edhe pse ato kanë qenë formal si kandidat.
sepse mos harrojmë që një pjesë e këtyre kandidatëve dhanë ndërheqje para votimit dhe edhe Kamza, por nuk i pranoi KQZ-ja në mënyrë çuditshme, nuk i pranoi ndërheqjet. Pra, edhe kjo është një problem, por ne duhet kemi parasysh që zgjedhjet në mendimin tim bien në tërësi poshtë, bien si pasojë e mospasës dekretit dhe një dekret i cili ka caktuar një datë tjetër, sepse nëse situata do kishte qenë vetëm me dekretin e parë, edhe mund të hante përsëri do ishte me diskutim. S'ke një datë tjetër. Por në momentin kur ai nxori sepse këto thanë që na mohon drejtën për të votuar. Nuk ishte që i mohoj drejtën për të votuar. Ideja ishte që t'jep një mundësi palëve që të gjindej një kompromis. Dhe në fakt ka edhe një keq kuptim të madh në kushtetut. Në kushtetut nuk thuhet 4 vjet bën çdo 4 vjet. Njëherë jo në filan datë, por njëherë në 4 vjet. Çka do thotë 4 vjet që mund të jetë edhe 4 vjetë e 2 muaj, mund të jetë edhe më pak në varësi të kohës që ti zgjedh për të bërë zgjedhje. Sepse presidenti kishte alternativën nga marsi deri në qershor, nga shtatori deri në tetor. Pra ai mund ta zgjidhte edhe në mars. Mirë, po këto gjykatat e shkallës së parë kanë afat? Gjykatat e shkallës së parë, aty nuk thuhet asgjë, thuhet vetëm se thjesht verifikon mandatin, çka do të thotë nuk mund ta marr ushtrimin e detyrës pa bërë këtë procedurë në gjykatat e shkallës parë, të cilat për herë të parë është vetëm rast që marrin atributet e një gjykate kushtetuese. Sepse ditën e djeshme në një takim që krerët aktual të bashkive të djathta, të opozitës, zhvilluan në selinë e Partisë Demokratike, kur dolën nga ndej tha nuk e njohim zgjedhjet e 30 qershorit. Ne jemi në detyrë, ka një dekret presidenti, zgjedhjet janë 13 tetor. Thënë vetiu klima në cilën u zhvillua dhe pak a shumë pozicionimi i palëve, por edhe situata juridike ishte e kuptueshme që mund të kishim një lloj qëndrimi të tillë. Pra njëra palë thotë nuk njoh, ti s'njeh 30-ën ose njoh zgjedhjet e 30-s dhe ligjërisht nga pikpamja formale realisht zgjedhjet janë nul dhe përderisa janë nul, siç thanë ata dekreti presidentit është nul dhe nuk ka vlerë edhe këta do thonë nuk ka vlerë. Gjithsesi kjo nuk do ishte një zgjidhje e domosdoshme sepse kjo mund të çojë edhe në konfrontime. Dhe gjithë ajo arritje e madhe, një shkëputje nga dhuna që na karakterizoi në 30 vitet e fundit gjatë ditës së zgjedhjeve, apo para dhe pas, një farë mënyrë i byente që të shumëzojmë me zero nëse ne nuk bëm dhunë me 30 dhe ja nxjerrim 2 fish themi disa ditë më vonë. Unë nuk mendoj se do ketë këtë lloj përplasje, por mund të kemi edhe raste të izoluara. Për të larguar nga situata juridike dhe për të qëndruar në një vete të fundit tek ajo politike, kush mendon se do tërhiqet? Për një marrëveshje, sepse që do ketë një marrëveshje, një kompromis mes palëve është... Pala që duhet tërhiqet tani është mazhoranca, sepse mazhoranca një farë mënyrë ka avancuar. Opozita s'ka çfarë tërhiqet më. Opozita u tërhoq nga kuvendi, u tërhoq nga 61 bashki, u tërhoq nga gjithçka. Domethënë opozita sot s'ka asnjë kusht, largimin e tyre. Ka vetëm pushtet social dhe pushtet politik në kuptimin e përfaqësimit të një grupi të caktuar njerëzish, një shumicë të caktuar, e cila në fakt rezultoi shumë e fortë në zgjedhjet e fundit. Mos harrojmë që mendoj jo të gjithë votuesit, mos votuesit kanë qenë përkrahas të opozitës, por tregon një lloj revolte ndaj imponimit, themi, të një date. Dhe vetë deklarata e presidentit Meta dje praktikisht tregon për një klim, themi, të ngarkuar politike, por nga ana tjetër, domethënë në dallim nga shumë njerëz që e keq interpretuan dhe e keq kuptuan, unë mendoj që Zoti Meta më shumë se sa të krijonte përplasje me ndërkombëtarët, i cili për mendimin tim është ndër më të besuarit e ndërkombëtarëve, të paktën me sa ka treguar deri tani praktika, lere teorinë. Unë mendoj se deshi të jepte mesazh politik për kundërshtarët politik të tyre se sa për ndërkombëtarët, por përdori ndërkombëtarët si simbolik. Edhe me ndërkombëtarët jashpër ishte në... Ishte jashpër, por përdori si simbolik ata për të dalë me konkluzionet karakterit brendshëm dhe mendoj që më shumë mesazhi ishte politik që unë jam i gatshëm dalë fush betejës një lloj si ju dhe të përplasemi politikisht. Do thënë, ndoshta mund ndodh që presidentit mund t'jap edhe dorëheqje, ndoshta megjithëse ai ka thënë që nuk jap dorëheqje. Flasim në 2022. Gjithsesi nuk dihet, varet se si zhvillohen ngjarjet, por deklaratën e presidentit dje, edhe pse ju turrën gjithë për ta sulmuar, mos të harrojmë që është shumë lehtë për të thënë e ka gabim presidenti, por është shumë vështirë ta thuash të gjë, përsa koti nuk ke informacionet minimale dhe mendoj se kreu shtetit ka më shumë informacion se shtetësit e tjerë, për shumë arsye që i takojnë për shkak detyrës. Dhe sigurisht ishin disa mesazhe që i përgjigjen dhe intensitetit dhe debatit politik momentit. Pra, situata konfliktuale që e karakterizon, ndoshta e çoj që të bëj këtë lloj, të përdorte këtë lloj gjuhe, se sa për deklaratën unë mendoj se deklarata po të mos ishte patur ato nuancat gjuhësore,
por që janë edhe tipiket metës, kush e njeh presidentin ose të paktën ka pasur edhe herë të tjera të cilat këtë lloj stili ka dhe kështu e bën politikën dhe këtë lloj fjalori ka. Kështu që unë nuk shoh ndonjë surprizë, por kundërzi surprizë do jenë lëvizjet e tij në vijim, mendoj. Okej, dhe ne këtu do të jemi për të komentuar. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu me mua në 7:05. Të uroj një ditë sa më të mbar. Ne do ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe më pas me mua në studio do të jetë Erinda Skëndo nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit. Kanë përgatitur një raport për zgjedhjet e 30 qershorit, ku sigurisht nuk munguan problematikat pavarësisht se kishte, le të themi, një aktor në lojë. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistroni tani në YouTube.